dëgjues, ju flas nga studio emisionit Opinion, si çdo thënë, martë mërkur, në orën 22 dhe tejnë dhe në orën 21. Emisioni sotëm është një prej emisioneve në cilat ne kemi lëvizur në zonat ndryshme të Shqipërisë. Është një emisioni realizuar me njerë pas vitit ri, pra në atmosferën e festave, por që lidhet me një prej zonave më të izoluara, por pa dyshim më mikpritse dhe më të bukura të Shqipërisë. Bëhet fjalë për Mirë Ditën. Një formacion, po e quajmë se një zonë e cila është një zonë malore, ka qenë shumë kohë izoluar, rruga e kombit e rifuti atë në komunikimin normal me Shqiprinë, por që gjithsesi vijon të mbetet ende sot një prej zonave më të varfër në Shqipëri. Do të jetë një mision i cili është një ecje nëpër zonat kryesore të Mirëditës, nëpër historinë e saj problematike, por edhe të lavdishme. Pra është një ecje në zonën, nisim nga Rubiku, vazhdojmë pas në Orosh, në Rrëshen, në Perlat, pra në disa zona të Mirëditës që është një zonë me shtrirje të madhe, po me vështirësi komunikimi. Është sot ndoshta një prej zonave në Shqipëri ku ende fshatrat nuk kanë komunikim, siç do shihni edhe në kronikat tona, lëvizja nëpër këto territore është shumë e vështirë. Do të jem në studio bashku me Dom Gjergj Medhën. Dom, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma, faleminderit. Unë ju them gjithmonë Dom, po ulem dhe unë për qenë them gjithmonë Dom, pak kjo lidhet më shumë me ju jeni në fakt drejtues i i peshkëve i Rrëshenit të zonës. Çfarë përfshin i peshkëve të Rrëshenit? I peshkëve të Rrëshenit përfshin nëse flasim me gjuhën administrative, 5 bashki: Rrëshenin, Matin, Bulqizën, Klosin dhe Peshkopin. Pra kudo ku ka katolik në këtë zonë, janë diocezë. Mirëdita vetë është një zonë kryesisht katolike apo jo? Është pothuajse, por është tërësisht katolike. Ka, themi, në zonën e Lufajve dhe në zonën e Selitës janë edhe disa familje muslimane tradicionale, themi, të vjetra. Të mbetur atje, po, të vjetra. Po, por është tërësisht katolike. Është tërësisht katolike si zonë. Mirëdita, po. Mirëdita. Bëhet fjalë fakt për një zonë e cila ka dhe fillesat e të parë strukturë, nëse mund ta quajmë kështu, me lidhje shqiptare, që është Principata e Arbërit, e cila ka lindur pikërisht në zonën e Mirëditës. Është formacioni i parë real shtetëror i krijuar në territoret shqiptare, nëse mund ta quajmë kështu, Principata e Arbërit, dhe këtu është dhe fillesa e emrit të Arbërit. Në fakt, ajo që më bën përshtypje Dom, kjo është një nga pamjet më të bukura që ka Shqipëria, është kisha e Rubiku, dhe cila ndodhet mbi një shkëm, kushdo që shkon dhe vjen në drejtim të Kuksit dhe Kosovës në rrugën e kombit, nuk ka se si mos mahnitet nga ajo pamje. Kjo është dhe një prej, po e quaj atyre pikave kryesore ose krenarisë së zonës Mirëditës, apo jo? Unë e quaj shpesh si letër njoftimin e Mirëditës, është pasaporta e Mirëditës, sepse kur vjen nga Tirana, po, temi, nga Miloti, është objekti i parë që imponohet në një farë mënyrë, dhe për vetë masivin shkëmbor mbi cilin është vendosur, lumi që është poshtë dhe që e bën, themi kështu, mjaft të dukshëm dhe të pashëm. Përveç historisë që në ndërlidh, do thojë ndërmjet 2000 vjeçarësh ajo kishë, ai vend, edhe ndërmjet dy traditash, mund themi kështu, sepse ato afreskët që gjendën brenda janë një moment kalimi i artit piktorik nga ai bizantik, bizantin tek ai latin, sepse kemi figura që bizantinit e latinit. Po, sepse kemi figura që i përngjajnë artit bizantin, por kemi shkrimet në latinisht. Kështu që themi kështu, është një moment kalimi shumë interesant. Ne do ta shohim fakt, Dom Gjergji ka qenë së bashku me mua në këtë shoqërim. Rubiku është një miksim, është një qytet e re relativisht, e cila ka kishën shumë vjetër, po vetë ndërtimi, pra vetë qyteti i ka bazat kryesisht të lidhura me minierën, e cila është ngritur në kohën e pushtimit italian. Gjithsesi, para sa të vijoj bisedën me Dom Gjergjin, le të shohim historinë e Mirëditës bashkë me Domin, me Julian Vlashën dhe famulltarin Dom Gene Çupin. Menjëherë kronika e partë, lutem. Kisha e Rubikut është pika më e lartë e qytetit? Po. Kur është ndërtu? Mendoti i shekullit 12. Vitet 1100. Po, përmendet që në vitin 1066, kur abati saj merr pjesë në shkurimin e kishës së Shën Trifonit në Kotor. Është thuajse 1000 vjeçare. Po. Po gjurmë të vjetra kanë mbetur? Po, kanë mbetur. Pjesa e apsidës ka ardhur pothuajse autentike në formën e vjetër të saj. Pavarësisht të thonë dëmtimeve shumë që ka pasur në jetën e saj shumë shekullore, është thuajse një pjesë e rëndësishme e monumentit që ka edhe
më thanë më shumë vlera nga ana ndërtimore, por edhe artistike. Po qyteti Rubikut, sa i vjetër është? Rubiku, më thanë, si qytet ka filluar në vitet 30, kur filloi kërkimet e para gjeologjike për mineralin e bakrit. Megjithatë, ato gjurmë arkeologjike janë të paktën që... Po qyteti si qytet është më pak se 100 vjeçare. Po, është i vogël. Ka pasur disa dëmtime, ndonë që tjetë shkatruar Rubiku si vendbanim nga fundi i shekullit 15. Po praktikisht qyteti i cili në vitet e komunizmit ishte një lloj qyteti industrial. Po, ishte ndërqendra e rëndësishme për punimin e bakrit. Në Rubik. Po tani me çfarë mbjeton qyteti mbas viteve? Kryesisht me emigracionin. Kryesisht emigracion. Pas sa banor ka? Po mendohet, më thonë si qendra administrative, ka rreth 8000 banor, me gjithë fshatat që përfshin. Po. Por qyteti mund të ketë rreth diku te 4000 banor. Dhe duket sikur qyteti ka mbetur po aty ku ka qenë apo jo? Po, ka mbetur vendim rreth. Më thonë kjo është plagë e gjithë qyteteve të vogla të Shqipërisë. Ky është problemi, këtë zonë do të jetosh. Do të thotë me çfarë duhet merresh? Këtu, për shembull, ato që ishin burimet e punës, si kurse minierat në mënyrë të veçantë, ose ndërmarrjet e pyjeve, etj., nuk ekzistojnë më. Parqet e ndryshme nuk ekzistojnë më, se këtu ishte vend kalimi për të shkuar në përfshatën. Ato nuk ekzistojnë më. Kështu që njerëzit, si pra këtu ishin edhe sharrat që vinte merri dru, po kishte disa fabrika, disa miniera. Minierat e Emirditës janë të famshme, duke filluar nga Spaçi, kemi Repsin që bëri përpunimi, Rubiku, Kurbneshi, domethënë plus edhe ndërmarrje të tjera që i jepin punë njerëzve. Tani ka mbetur ose shteti, punëdhënës, ose ndonjë biznes i vogël që është biznes shërbimesh. Që jep punë. Pjesa tjetër janë ose në emigrim ose mbijetojnë me ato asistencat të është vështirë jeta në Rubik. Të mbirushme në Rubik, në gjithë zonën. Në gjithë zonën jeta nuk është e lehtë. Ndërkohë, kjo është pjesa e kishës dhe e kuvendit franciskan. Kjo është kuvendi franciskan. Ndërsa kjo është si çka qenë, dhe dhe një rënoja t'i kanë betur? Po, kjo është, më thënë, ka pasur edhe kjo disa faza ndërtimi. Mendohet që faza fund ndërtimit është nga fundi i shekut 19. Më thënë, pasaj në vitin 1898, këtu u hapë edhe noviciati i parë në Shqipëri, që shëndrojë dherë në vitin 1921. Më pas në vitin 1926, noviciati vendosë në Troshan. Sa kohë ke këtu? Unë kam 2 vjetë e gjysëm, afërsisht. 2 vjetë e gjysëm. Je marrë vetë me restaurimin? Kam ndjekur hap pas hap. Kur ka marrë restaurimi? Restaurimi ka marrë me 15 nëntor. 15 nëntor? Po ku vendin se pas keni restauru? Ka një farë projekti fazë 2. Kjo ka qenë furra bukës? Kjo ka qenë furra bukës. Restaurimi fundit i saj është bërë në vitin 1856. 1856. Fretrit ishin bukën. E pishin vend. Po me që shërben dhe edhe si një lloj stacioni rrugor. Fretrit shërben dhe kishin edhe një lloj gjysmë ekonomie tyre. Po, patjetër, patjetër. Po këtu ishte edhe shkolla, më thanë një ndër klerikët e rëndësishëm që ka studiuar në kuvendin franciskan ka qenë Ambrozë Marlaskaj nga Kuzhleni Mirditës, një figurë që më pas në vitet 20 u bë edhe deputeti Mirditës. Figurë e jashtëzakonshme. Edhe atë gjerë Fishta ka qenë këtë? Po, atë gjerë Fishta, madje në fillim shekut 20, ka bërë edhe projektin e restaurimit të fasadës kryesore të objektit. Kjo ka qenë fasada kryesore? Jo, të kishës. Të kishës. Kjo ka qenë fasada kryesore kuvendit? Po, kjo është kuvendi. Po, duket e madhe, tre kate? Kjo ka qenë në katër kate në pjesën e poshme dhe këtu me tre kate. Kjo pra domë është paka shumë historia e Mirditës parë nga kisha e Rubikut. Ne do t'i rikthehemi sërish asaj, një prej kishave më të bukura që Shqipëria ka, në një vendodhje fantastike, edhe rinovimi i saj është bërë së fundi. Në fakt e vjetra duhet të ketë qenë shumë më e bukur. Shiko, kjo kishë në bazë të pjesa e kuvendit të bazë të studiuzve ka të paktën tre shtresa. Tre shtresa, tre nivele. Është tek altari, poshtë altarit është shtresa më e hershme që e qënë kishën dikur nga shekulli 12-13, dhe pastaj ka pas edhe riparimet kombaskoshme. Deri të ki fundit që është bërë me ndime në Komitetit Europian, rindërtimi, pra heqa e sovatimit nga jashtë për të lënë gurin, edhe pse si pas disa specialistve, në fakt kisha duhet rrje sovatuar, sepse ajt nuk është gur për të përbaluar erën dhe temperaturën. Nuk ka izolim dhe më të. Por ama puna që është bërë është mjaftë e mirë dhe deri tani nuk ka dhënë probleme. Mbetet ende për t'u parë pjesa e brendshme, për t'u restauruar edhe ai,
edhe ajo, por që kërkon në fakt specialist pak më të mirë. Edhe ndoshta që të vinë nga jashtë, se Shqipëria nuk ka specialistë aktualisht specialistë nivelit të restaurimit veprave të artit. Në fakt ne kemi një pjesë veprash artit, trashëgimisë kulturore dhe historike të shqiptarve, ndër më të jashtëzakonshmet. Në fakt në Ballkan shpeshherë ne kemi nënvlefsuar trashëgiminë tonë kulturore, por ne kemi kisha, manastire, xhamia, teqe, të jashtëzakonshme në formimin e tyre. Mjafton të shihni disa prej kishave që janë ndërtuar në veri të Shqipërisë, janë ndoshta më të vjetra se kishat e fqinjve tanë. Mjafton të shihni disa nga kishat e jugut të Shqipërisë, apo madje edhe xhamit si çështja e plumbit në Shkodër, për të kuptuar që kanë qenë vepra të mirëfillta të një niveli të jashtëzakonshëm për kohën. Në fakt, do doja të vijoja me një histori e cila duket si e shkëputur nga historia e Mirëditës në vetvete, por që ka zënë pjesë në Mirëditë. Bëhet fjalë për një prej historitë, lutem kam zërin që më të kronikës si më shqetëson. Bëhet fjalë për një prej historive ndoshta më të hidhura të Shqipërisë, një prej historive më të hidhura të viteve të komunizmit. Tash nuk ka lidhje drejt për drejt me Mirëditën, po është zhvilluar në këtë territor. Bëhet fjalë për burgun famkeq të Spaçit, atë që konsiderohej në mosgaboj reparti 503 ose 505. Në fakt nuk ishte një burg, ishte një repart riedukimi ose një kamp për riedukimi, që do thotë një kamp i punës së detyruar, ku të burgosurit detyroheshin të punonin pa shpërblim dhe të nxjernin mineral. Kjo është godina e kampit Spaçit, ajo që ka mbetur nga kampi i Spaçit, i cili deri tani thuhet që do të kthehet në një muze, po siç ndodh vazhdimisht me ne, i rënojmë dhe dëshmitë të shkuarës ose i lëmë ato në harres. Është një prej shembujve tipik në të gjithë Europën të dhunës, të represionit, të diktaturës, të shenjave që diktatura ka ushtruar ndaj qytetarëve të saj. Është një prej burgjeve më të frikshëm që Shqipëria ka pasur, është një prej qendrave ku u mbyll ajo që konsideroi elita shqiptare e kohës, ose ata që konsideroheshin nga regjimi, se jo të gjithë në fakt ishin kundërshtar të regjimit, që konsideroheshin nga regjimi si kundërshtar tij. Disa ishin njerëz që s'kishin bërë asgjë, të tjerë ishin realisht njerëz që nuk e donin regjimin, u bashkuan në një prej gulagëve më të frikshëm që Ballkani kishte, një prej gulagëve më të frikshëm që gjithë bota komuniste kudo qoftë ka njohur ndonjëherë. Ne do ta bëjmë udhtimin në burgun e Spaçit, në fakt të shoqëruar nga dy veta. E para është stand-upi, i cili është reparti 303, mfal. Stand-upi i parë i cili tregon rrugën për të shkuar dhe ku ndodhet. Të lutem ma jep dhe ma lër të plot materialin numër 2. Një prej historive më të dhimbshme të Shqipërisë komuniste, por padyshim të lidhur me këtë zonë të Mirëditës, nis pikërisht këtu. Nis në vitin 1967, kur kryeministri i Shqipërisë Mehmet Çeu dhe ministri i Brendshëm Kadri Azbiu vendosin të vizitojnë një minier të bakrit në zonën e Spaçit në Mirëditë. Ata vendosin që në këtë zonë, një prej zonave më të izoluara dhe më të vështira të Shqipërisë, të instalohej kampi ose reparti 303. Reparti 303 i të burgosurve, një reparti cili ishte ngritur që në vitet e para të pushtetit komunist dhe ishte i konceptuar si një kamp pune për të punë, për të punuar, pra për të përdorur punën e papaguar të burgosurve politik, të zhvendosej nga Elbasani, ku ishte marrë me ndërtimin e një sër veprave të asaj kohe, për në Spaç. U vendos këtu, shkruhet burgu i Spaçit, në fakt është kampi i Spaçit, i ngritur në vitin 1968, kampi i Spaçit i cili pati gjatë pothuajse 23 viteve të ekzistencës tij më shumë se sa 1000 të burgosur në të njëjtën kohë. Numri i tyre në total është shumë më i madh pas kurs dita thot. Gjithsesi, numri i burgosurve gjatë kohës që ishin aty varionte nga 950 në 1000 dhe ishin thuajse 98% e tyre të burgosur politik. Të burgosurit përdoreshin për punë të detyruar të pashpërblyer në minierën e Spaçit. Pjesa më e madhe e tyre kanë qëndruar në Spaç në burgime nga 8 deri në 20 vite. Ka qenë një prej burgjeve më të tmerrshëm të Shqipërisë, ndërkohë që kjo është rruga ku familjarët e tyre një herë në vit shkonin për t'i takuar, duke ecur në pjesën më të madhe të kohës në këmbë. Shumë prej takimeve bëheshin në dimër, në një tëftotë të tmerrshëm, në një rrugë të ngrirë, ku makinat, shumë pak makina që transportonin mineralin, kishin urdhër që të mos merrnin asnjë prej familjeve të burgosurve. Familjet ngjiteshin në këmbë në një rrugë prej diku 15 kilometrash, duke ecur nëpër këtë lugin, pra rruga që po shihnin në gjarprim,
të ngarkuara me çanta dhe ushqimeve që çonin për të afërmit e tyre. Kampi i Spaçit ishte njëkohësisht një prej gulagëve ose ferri, ndoshta më i tmerrshëm i Shqipërisë komuniste. Sa vjet ke që rri këtu? Ka, un jam venali këtu, që jam rrit këtu, po që shërbim këtu ka 19 vite. 19 vite që shërbim? Po. Rrun kampin? Për kujdesim. Për kujdesesh. Po. Po duket shumë i rënum. Po, vetë koha edhe njerëzit e kanë bërë kështu. Pse njerëzit? Sepse nuk ku për kujdes shteti për këtë. Tu ka qenë kampi? Kjo është hyrja? Kjo është hyrja, ka qenë në portë. Po? Porta. Edhe kjo për hyrja. Ka qenë rrethuar me tela me gjëmba e gjitha? Shumë, gjithçka. Ky është kontrolli i familjarëve. Ktu bëhej kontrolli i familjarëve? Ktu bëhej kontrolli. Kontrolli i familjarëve që vinin për të vizituar të afërmit e burgosur. Ktu bëshin edhe kontrollin e ushqimeve që sillnin familjarët, nga frika se mos fusnin në gjë. Po, jo bëshin ka herë u përzishin, jo bëshin. Ju aprishnin, a? Sa komandën e vetë edhe zyrën që kishte me armatim. Shëtoj e lejnë e automatikut. Aha, ty vendose e automatikut. Kishte edhe zyrë të armë, kishte edhe armë. Sëpse ishte burë, tu ka qenë elita e... Intelektuale e Shqipërisë. Po. Çfarë pami? Dhoma e takimit me familjarët. Këtu bëj takimit dënuarve me familjarët e tyre. Hapësira që i ndante mjafton dhe vetëm sa për takuar majet e gishtat për mes shufrave të hekurta. Takimi zgjaste 15 minuta dhe zhvillohin praninë e policit. Kjo është dhoma. Ka shumë popuj që kanë historinë e tyre, imazhe, ose kujtojnë imazhet në gjashme, pa dyshim. Shqipëria, një vend prej rreth 1 milion sa banorësh në vitin 1944, kalojnë një për një kalvar të tmerrshëm. Më shumë se 100.000 veta u dënuan, u internuan, apo u pushkatuan pa gjyqë në vitet e komunizmit. Ajo që bën përshtypje është se thuajse kur nuk pati një kërkes falje nga njerëzit cilët e shkaktuan. Edhe dy po t'juaj funksionarët e vetëm të regjimit komunist që kërkuan publikisht falje, ishin të dy njerëz që më pas provuan mbi kurrizin e tyre, pra nga të qenit në nivele drejtuese gulagun e vetë shokve tyre, Bedris Pajiu dhe Liri Belishova, që në të vetëmit ishë drejtues komunist, që kërkuan falje për atë që ndodhi me shqiptarët. Ne do të vijojmë dhe me një kronik tjetër me Spaçin, ta është një kronik emocionale, janë dy ishte dënuar, Zenel Grangu dhe Angelin Dabërdaku, 8 dhe 10 vjetë të kaluara në Spaç, në atë ferë që poshini aty, në atë kapanon, ku si qëtoshin ata, hapsira për të pjetur ishe vetëm 50 cm, pa shpesher duhet flie në kra, ndërko që dhe lartësia nga krevati tjetër ishte më pak se sa 60-70 cm, pra imagino gati-gati të flesh në një arkivol. Leti ndjekim intervjistat e tyre, janë këtyre në Spaç në bas pak kosh, edhe pse si shtanë këthen her pasere për të parë në sy të shkuar në tyre. Leti ndjekim intervjistat e Zenel Grangu dhe Angelin Dabërdakut për historinë e Spaçit. Sa vjetë ke kalu në Spaç? Unë kam kalu rrëth 15 vite në Spaç. 15 vjetë dënim, sa u dënove? Unë jam dënu 25, po 15 i kam kalu këtu, se pjesën tjetër e kam bonë në kampe tjera. Me qëfar akusë të rrëthi të lartë në jatë dhe, këtë dashmo arratisje? Arratisje e plot në Jugoslavi. U arratisë në Jugoslavi? Po. Edhe të këtu në brapë që Jugoslavë? Në këtu në Jugoslavë. Dhe u dënove me 25 vjetë. 25 vjetë. Po ti... Agitacion dhe propagandë. Agitacion dhe propagandë. 55-a. 55-a. Sa vjetë u dënove? 8. E sa vjetë bërë në Spaç? 7 dërë. I bërë këtu në Spaç? Po. Në qëfar viti ka ardhë në Spaç? Unë ka mërë vitin i 1973. Do më thëmë 5 vjetë masi ishte transferuar kampi 303 në Spaç. Se për para ka qenë në Elbasan. Në Elbasan. 73 dhe ndetet derin 88-ën? Si mësë rrëse në vëvej që kishin, pa më nërtu
në Buqis dhe me bo kampin e Tërlovës, e tjera në Vojës. Tu ishte hyrja kampit? Hyrja kampit, po keni kejto, që fërpirit u bjetën. Kjo ishte loma godina, loma takimeve. Me familjarët? Me familjarët. Sa orë bënin këm familjarët më artë sipër? Familjarët kanë vujtë shumë për më orë, për arsysë se deri në shpallë kanë ardhë me makinët e Durrësit, që nuk i kanë njoftë se ke pa transportojnë. Atërë prej shpallit e derë të në spashtë, ka kënë shumë e vështirë me këta makinët që kanë transportu. Sepse e dini që ishin familje... Minë e anin që e dini familje të burgosënve dhe kanë pasë urdhër nga dega mërës me masë. Që mos me i marë. Që mos me i marë familjet e anë mizë. Po kishte shoferë që i mërënin që e thynin regullë? Ka pasë edhe shoferë që i kanë marë se këtë mërë të aja. Me fjallë të... Nisma personale. E sa orë bënin familjarët në këmë marë? Familjarët atër nga spaq, nga Repsi dhe në spaq që kanë bënë këmë që ja 7 km në këmë. Malore e gjitha? Malore e gjitha dhe i ngarkum, rase shumë rase vlajim, pra dhe si vlajim ka pas edhe shumë tjerë që i ka bajt nanën time në kra. 7 km në kra në gjitjet malit? Në gjitjet malit edhe mushime minimalisht 15 kg. Mas me thonë 20-30 që i kanë pasë. Sa herë në vitë kishin drejt familjarët me ju vizitu? Familjarët kanë pasë drejt 2 herë në mujë vizit. Po, 2 herë në mujë? Pa, po. 1 herë në 15 ditë. Unë më nërë regullisht 1 herë në mujë. 1 herë në mujë? 1 herë në mujë. Që ishte një rrugë, një kalvarit mërë shumë ardhë nga Shkodra? Për marrë nga Shkodra këto, shumë e vështirë, por jatë e kanë pasë, me thonë kja. Tu jemi në pjesën kryesore, kësi ishte ndërtuar kampi? Kombi ishte ndërtu këtu mbrenda kombit që na kanë 5 herë të rrëthum. Po. Pra të më thonë se 5 rrëthime me tela me gjëmba. Me tela me gjëmba rrumllak. Kurse kjo periferia ka kanë me një rrëthim se ka kanë gjithë kundra të rrotull kodra, por në vende të rrezikshme ku kishte vend shemjet, kanë kanë me dy rrëthime. 5 rrëthime njërë ishte kampi. Kampi, për t'ju rujt, e ruajnë ushtarët armatosur ushtar, kampin? Ushtarët ishin tërpërojt 10 metra, 15 metra lartë njëna tjetër. Zdo vjetë 15 metra kishte kullë roje? Kishte kullë roje. Kanë të duar njëri të rratiset? Po, kanë të du, po, ma të për kanë të du që të vetë vritën. Të vetë vritën? Vetë vritën. Sepse po të shkoje të këtelat ushtarit që lëndë. Ka shumë persona që janë vra? Po, ka shumë. Persona që janë vrasi. Vërtet vritesh se nuk e përballonin dot. Nuk e përballonin kujt. Po këto kena pas një fat mirë se kena pas shumë. Po dishte edhe emri. Prishtri, shumë prishtri. Që ishin dënuar, që ishin në spaq. Ishin dënuar në spaq, që kanë luajtur një rol shumë të rëndësishëm në edukimin e të rive. Për të dhënë emocion që mos vërtet vritesh. Emocion që mos e bëni këtë punë se robi ju ka dënuar, zoti ju ka dënuar për një ditë do të dalim. Sa shkonin temperaturat? Atëhënoj me tre turne dhe me natër. Tre turne. Atëherë, turni tre zege. Këtu ka pasë se zdo kese ka dhe i të mirë mapa. E mira, mirë si ishte, nga që i këtu shkote temperaturat dhe minus 22 gradë Celsius. Minus 22, po? Atëherë, në mirë ishte temperaturë konstante 20 gradë. 20 gradë? Dimnit ishte në zetë. Dhe verës ishte freskë. Se dhe verës të shkote temperatura mi 14. Po ndërkohë, për të shku dhe atje duhet ishe në 20 gradë. Dhe duhet njësi gjithë të kodër për të mbritë. Po njësimi tu dhe tonë kodë tu ka kënë. Këtu ki ishte gjatë keqe që i akullin nuk shkrinte për 6 mujë. Nuk shkrinte 6 mujë akullin? Ja, 6 mujë. Kurse bora e hatë të toka nuk kalote mate përse ja. Se borë bitë edhe këtu i metër borë, pa nuk rritë mate përse ja. Të këtu e veni i vdekë? Këtu e kënë tu 4 biruca. 4 biruca? Dhoma izolimit. Këto ishin dhoma dhe izolimit, dhoma dhe famshme të izolimit. Këtu e kënë 1 metër me 1 metër e gjusë. 1 metër me 1 metër e gjusë, do më thënë kaq me kaq. Ishin 3-4 vetë. 3-4 vetë në 1 metër me 1 metër e gjusë? Janë 6 vetë. Me 1 metër e gjusë katror. 1 metër katror që... Lakuriq? Ate lakuriq që e kënë me një... Minus 20 gradë. Qaket që e kënë e holë bezet. Po? Dhe një këmish bezet. I parë pantolla bezet. Edhe ndimër? Ndimër, të kishe ndimër të ishe i veshën drash, se ishe po, me kapot, si kapot po, të ushtarit, një me bëjka. Edhe kishe gjupa që noj bishin familja, fanë në Nërleshin. Pa këta noj hishin dhe Nërleshin në robët e komandës. E sa rrjen në Biruc? Biruc dhe noshin një mujë. Një mujë në Biruc? Një mujë në Biruc. Një ke vagon, po, në kate quhen si puna e apartamentit, po, që është me shumë po, kate,
Një ashtu është edhe Minjera. Minjera, Tarver Bank, a rruga kryesore. Po, që është kjo? A, rruga kryesore. Atëherë, për të shfrytzu, sa më shumë u njiqim... Sipër. Sipër, kështu me fornele që ishin puse, 20 metra ose 30 metra. Atëherë, u përdorëshin këta dhe e hilëshin në të pusin fornel, dhe mërë tjetëri poshtë. Po. Dhe poshtë, ishin vagona o matë majse këta që ishin një tonqë. Kjo e gjithë tonqë. Kjo është gjithë tonqë. Ndërkohë, këto janë telet me gjemba. Me këto ishte i rrethuar i gjithë kampi. I gjithë kampi. Me 5 rrëthime këto. Këto, kampi me 5 rrëthime. Kjo ishte sheshi që rrështoshim? Kjo ishte sheshi që rrështoshim në për kamër ushimin. Dhe kjo ishte sheshi që kur o thirëshim të gjithë në fush, ishte një ugorizi që kishte arrestime. A, kur vinit këtu kishte arrestime? Kishte arrestime kur thote talalli, pra, që të gjithë në fush, vite shefi... Këtu rrështoshim 1.000 veta? 900. Këtu jenë rështujmi veta se si nga bëhë kur tanë zbashkët, për asy se ishim punë dhe s'kena pushu kur. Pushimi jonë pa kërë. Këtu rështujmi? Këtu e kanë arrestu Gjelal Koprënskën? Po, këtu. A, këtu e shkërë. Këtu arrestu. Këtu e kanë e mbani mund arrestime ti? Prezent, po tjetër. Edhe të kurë kolë se majnë në e kanë përse shumë mirë, se u arrestun për i ditë. Gjelal Koprënskën, kur në e tha, ne mën popullë për të rëthi të lartë, në e dhëtë, arrestohesh. Dhe kur të kolë, ka keni tu, një këtë reshë qoftë për mirë, dhe unë ishëm me te. Ti ke qenë aty? Pa, me te. I e tha, kur të kolla, i biri Bilal Kolës. I e tha, orna, për të arëthit në ndë, i tha, ne mën popullët, tha rësojsh. Ne mën tu, i tha, se popullë këtu s'ka, i tha, pa ne mën tu dhe spimunave që keni organizu ju. Këtu ka ndodhë dhe revolta e spaqit, apo jo? Po. Sa zgjati revolta e spaqit? Revolta e spaqit ka zgjatë 3 ditë. 3 ditë? 3 ditë. E morën kontrolin e burgut? E morën kontrolin e burgut dhe kanë bërtit liri të kongresi, e do në Shqipërit si gjithë Evropa, parullat e tila, ko a bon flamuri me nimen e Mërsim Blashit që ishte piktor, pa yllë dhe avun. Këtu është edhe përkujtimori, a? Edhe përkujtimori, a që ja vunë nga Bilal Kolla, drejtori institutit. Kampi i Spaqit, ose kampi më famkeq i ndërtuar në vitet e komunizmit, ekzistoi për 23 vjet. Reparti 303, ngritur në vitin 1951-52, me fillesat e tij në zonën e Peqinit dhe të Kavajës, i transferuar në disa nga zonat më të nxehta të punës së sforcuar dhe detyruar në Shqipëri, që ishte vendosur në Spaq në vitin 1968, siç e shpjegova në hyrjet të misionit, pas një vizite të kryeministit Mehmet Sheu dhe ministrit të Brendshëm Kadri Azmiu, duke e konsideruar zonën më të vështirë ndoshta të Shqipërisë dhe zonën më të izoluar, u mbyll në vitin 1991. Në fakt, të burgosurit e fundit politik, sipas të dhënave zyrtare, janë larguar nga burgu i Spaqit në datat 13 dhe 14 qershor të vitit 1990, ndërkohë që në 19 qershor, po të vitit 1990, largohen 13 të burgosurit e fundit politik. Nga 19 qershor i vitit 1990 deri në korrik të vitit 1991, një numër të burgosurish ordiner vazhduan të qëndrojnë ende në burgun e Spaqit, derisa përfundimisht me një letër të fundit, se me i vendim të fundit të korrikut 1991, burgu pushoi se ekzistuari. Që nga jo kohë, sidomos në vitet 1991-95, ai u kthye në një vend pelegrinazhi për shumë prej gazetarëve të huaj ndërkombëtar, të cilat zbuluan një pjesë të gulageve të panjohur të Shqipërisë komuniste. Shumë prej të personave që kanë mbuajtur dënimin këtu u shpërndan në vende të ndryshme të botës, pra u larguan si emigrant, një pjesë vazhduan të u kthyen pranë familjeve të tyre. Shumë prej tyre kanë ndruar jetë, shumë nuk jetojnë më. Disa vazhdojnë të jetojnë në moshë të thyer duke ruajtur kujtimin e Spaqit. Njëri sikur se dash prej gulagëve ose ferrit më të tmerrshëm komunist e nden kujtesën e tyre. Por fatkeqësisht, shteti shqiptar nuk ka arritur të ndërtojë një muze ose një vend, një memorial që të kujtojë punën e papaguar, të mira e mira të burgosurve politik, elita shqiptare e asaj kohe, të cilët ishin burgosur dhe u detyruan të punojnë, pra të bëjnë punë të detyruar, punë të sforcuar, pa pagesë, për një arsye të thjeshtë, sepse nuk donin regjimin komunist, ose thjeshtë sepse regjimi komunist i konsideronte ata armiq edhe kur nuk kishin bërë asgjë.
I tri shtrëfimi në fakt i dy ishtë burgosërve, thash edhe rikthehen sërish në spaç për të parë në sy të shkuarën e tyre. Dom, e di që kjo nuk është pjesë integrale e Mirditës në kuptimin e historisë Mirditës, por është një pjesë e rëndësishme asaj që ka ndodhur në Mirditë. Kam një pyetje që nuk lidhet drejt për drejt me zonën. Si shpjegohet që me atë të shkuar të dhunshme që pati Shqipëria, me atë represion, me atë izolim, para pa kohësh po kërkoja për të parë se kush janë vendet më izoluara të botës sot, dhe thoshte që izolimi ka kaluar në fazat ndryshme, po forma më klasike e izolimit, pra flas për mediat ndërkombëtare, është izolimi i Shqipërisë në vitet e komunizmit. Sipas tyre, Shqipëria e viteve 70-90 është modeli më izoluar i historisë së globit në shekullin e 20, pra në historinë moderne, pa llogaritur pasaj represionit. Si shpjegohet që askush nuk ka kërkuar falje, nuk ka thënë më falni për një gjë? Gjithë se cilin, kur e fletë, kur i pyet në për intervista, mu më ka qëlluar disa për e drejtuzve të lartë komunisti pyës, thonë, ashtu ishte koha, ashtu ishim të brumosur. Ka një problem në sjelljen tonë edhe si shoqëri? Du të njës nga një shprehe që përdore pak më parë që burgu i Spaçit nuk është pjesë e Mirditës, në fakt është pjesë e Mirditës. Jo, nuk është pjesë e kuptimin e historisë dhe traditës saj. U vendos nga komunizmi të ndërton. Du të shpjegoj këtë gjë. Është vërtet që nuk e kanë kërku mirditorët që tjetë ajo aty. Por ajo u ndërtu aty dhe është një plagë në jetën e Mirditës. Sepse... Që do të shënjoj gjatë dhe jetën. Duma pos dum përfshiu familit që ishin aty për rrëth. Përfshiu njerës që punonin aty dhe ishin nga Mirdita dhe sot e kësaj dite jetojnë akoma, jetojnë familjarët e tyre, disa janë përmendur dhe në për librat e të dënuarve me gjithë mizorinë e tyre dhe me gjithë nga një herë dhe me fisnikërinë që mund të ketë pasur dikush. Duke tentuar të ndimonin dikush ose duke ja bërë më ferrin ku jetonin. Mbaj mend dialogun me një person që nuk jeton në Spaç, tani është një person që ka dhe një emër, por dhe për i thosha, po atje në Mirditë është edhe burgu i Spaçit, duke menduar në atë nënvedjen time, duke thënë që është diçka që mund ta vlerësojmë, që ai tha, shiko, tha, nuk është se kemi qef fort na e përmendni këtë gjë, sepse është gjithsesi një plagë për zonën tonë, kështu që është pjesë integrale, po si çdo plagë dhe plagët në trupin tonë, ne i pranojmë janë ashtu dhe do të ecim përpara. Duke u kthyer tek pyetja, tek kërkesa e falje, mendoj që është një gjë shumë komplekse. Kjo nuk vlen vetëm për burgun e Spaçit, kjo vlen për gjithë shoqërinë shqiptare nga Konispoli në Vermosh dhe viceversa. Domethënë është një është diçka shumë komplekse, do thoja, nuk është fort e kollajt të zbërthehet. Unë mendoj që kërkesa e faljes, pse ne kemi kaq vështirë të themi fal si shoqëri. Kërkesa e faljes vjen vetëm nga një vetdije që ke gabuar. Problemi është që me shprehjen ashtu ishte koha, në fakt e kalojmë problemin jashtë vetes dhe e kalojmë fajin diku jashtë vetes, thjesht për të mos u përfshi në faj dhe për thënë ishte koha ashtu dhe koha është një koncept abstrakt dhe nuk ka si kërkon falje koha. Por kohën në fakt e kanë bërë njerëzit dhe ato njerëz duke shty një kjo, e dyta... Edhe duke thënë koha futesh brenda një turme ku nuk identifikohesh kollaj. Ku nuk identifikohesh kollaj. Turma nuk jep identitet dhe ti... E dyta, ka njerëz që kanë besuar dhe besojnë akoma deri në fund në mirësin e sistemit komunist. Për bindje të tyre dhe shumë nuk e kanë të letë. Është për shembull rasti i general Gjin Markut, i cili ishte në burg, i burgosur nga Enver Hoxha, po vunë të bashkë me gjithë tjetër dhe i shkruante letra pothuajse afeksioni Enver Hoxhës, duke thënë që unë kam gabu, por sistemi është në rregull, pra ju jeni në rregull në një farë mënyre. Dhe pastaj lidhet me një situatë, kam përshtypjen, falë se po dalim pak nga tema, që lidhet me totalitarizmin përgjithësi, nuk vlen vetëm për Shqipërinë. Ju i dini që dhe njerëzit që Stalini dënoi i çonin letra, ju e dini që Koçit Zoza apo Mehmet Çeu para i çonin letra e lozhesh. Por ama Enver Hoxha dhe unë nuk jam akoma i sigurt nëse e bënin me koshiencë apo e bënin me idenë për të shpëtuar familjet apo për të. Jo, koshenca e tyre mbrinte deri aty. Mbrinte deri aty dhe ishte një koshencë komplet e themi kështu e zaptuar nga ajo ideologji, nuk e çfarë thua, sepse... Pra ta ishin deri në atë pikë të indoktrinuar, sa nuk arrinin do të dimensionohin as raportin e vetë me... Ata s'kishin as gjithë çfarë të humnin më, pra ata kishin humbur gjithë shka. E me gjitha të, ata mendonin se
Ai sistem, ajo ideologji është prapë mirë, por ne kemi gabu diku, sepse ajo vetvete është e mirë. Po kur njeriu çvishet nga indoktrinimi, se indoktrinimi është një pjesë e caktuar që funksionon në një kontekst caktuar historik dhe shoqëror. Po kur del nga ky indoktrinim, sepse ne kemi raste të shumta të personave të cilët kanë jetuar në këto, që kur kanë dalë pas flas në vende të tjera, jo në Shqipëri, janë kthyer për ta parë në sy atë gjë. Ti ke sot marksist të cilët janë nivele drejtuese në Gjermani, në Francë, kanë qenë protagonistë të majtave të viteve 60-70, që e pranojnë që kanë qenë të indoktrinuar dhe e pranojnë që ka qenë një marrëzi e rinisë tyre apo gjë. Ndërkohë në Shqipëri askush nuk ka reaguar. Prandaj them që kur del nga indoktrinimi, nuk arrin ta shohësh prapë të vërtetën. Dalja nga indoktrinimi nuk është një fakt që ndodh automatikisht dhe menjëherë. Është një proces i gjatë. Dalja nga indoktrinimi do ta krahasoja në momentin që një njerëz heq veshën, sepse indoktrinimi është diçka që vishet nga jashtë. Dhe në momentin që ti e heq atë, është sikur se të zhvishesh, edhe të shohësh gjithë defektet e trupit tënd dhe të marrësh vetdije për atë që ti ke qenë deri tani, por që ta ka mbuluar e gjitha kjo veshje. Indoktrinimi ishte një veshje shpeshherë si një korracë e hekur që nuk të lente të lëvizë dhe të kishe lirinë tënde për të parë vetveten se si je. Në qoftë se nuk është kjo vetdije, për faktin që unë kam gabu, dhe duke qenë se kam gabu ndaj një personi, ndaj një grupi personash, më mblind pastaj vetvetiu edhe ajo ndërgjegje që të them më fal. Por kjo nuk ka ndodhur, sepse unë njoh edhe persona që kanë marrë pjesë, ndoshta edhe në pushkatime, kanë marrë pjesë edhe në edhe mund të tregojnë shumë gjëra dhe justifikojnë me të njëjtën mënyrë. Edhe nuk flasin, nuk tregojnë. Pra mund të ndihmonin shumë familje për të gjetur eshtrat e tyre. Dhe ka njerëz që janë gjallë dhe nuk tregojnë. Pik, e kanë mbyllur këtë gjë, është shumë e çuditshme, por ndodh brenda njeriu që thuash si një arkë mbyllur brenda ndërgjegjes tyre që ata zguxojnë as ta hapin as për veten. Po sepse ata e dinë që në momentin që do ta hapin, do të vriten edhe ata. Do t'i bëj keq edhe atyre. Po, emocionalisht po flasim gjithmonë. Po, pra, do t'i bëj keq edhe atyre. Por ama, është e vetmja rrugë për të shliruar dhe për të shëruar. Nuk ka rrugë tjetër. Po, duke e hapur. Duke dalë përtej raportit me të shkuarën komuniste, me diktaturën, me tiranin, po themi me indoktrinimin. Në përgjithësi, në detyrën tuaj si pamulltar fillimisht apo si pritës, si pesh aktualisht, a qëllon që të dëgjosh njerëz që thonë kam bërë faj dhe më fal? Se kam përshtypjen se falja si koncept nuk ekziston në shoqërinë shqiptare. Po, patjetër që ka njerëz, ka njerëz shumë të vetëdijshëm, ka shumë që kjo është shenjë mirë pastaj, nëse njerëzit arrin të kuptojnë që kanë gabuar. Patjetër që është shenjë mirë, po një nga gjërat është kjo që duhet me nda ndërmjet ndjenjes së fajt dhe vetdijes së fajt. Janë duket sikur është e njëjta gjë, por s'është e njëjta. Jo, mund ta kesh ndjenjën e fajit, ndjenja po s'ke vetdijen e fajit, jam dakord me këtë. Ndjenja e fajit në fakt është më shumë një mendim që thotë unë dështova. Patjetër. Dhe e konsideron këtë si sfidë dhe si humbje të vetën. Dhe çfarë bën? E përsërit prapë me idenë që do fitoj. Që do fitoj. Edhe shkon faj mbas faj. Kurse vetëdija e fajt është kur ti fajin e vendos aty, e pranon dhe mundosh ta korrigjosh. Po, dhe mundosh ta korrigjosh. Kjo e dyta nuk ka ndodhur në shoqërinë shqiptare. Dhe unë këtë kam frikë, që në shoqërinë shqiptare njerëzit nuk pranojnë dot humbjen si koncept. Se kjo vlen se po dalim nga biseda në bisedë. Ti mund ta shohësh sot në zgjedhjet, jo vetëm zgjedhjet politike, por çdo lloj zgjedhje, bën zgjedhje për kuvendin, bën zgjedhje për shkollat, bën zgjedhje për federatat, bën zgjedhje për sindikata, bën zgjedhje për çdo gjë, askush nuk e pranon humbjen si koncept. Duket sikur humbja është e papranueshme për shoqërinë shqiptare ose lexohet si dobësi. Humbja është njerëzore. Të ndihesh keq që humb është normale. Neve patjetër është njerëzore. Ne shohim një ndeshje me skuadrën tonë zemrës dhe për 24 orë e vuan, pastaj kalon. Është normale që të ndihesh keq kur humb. Por ama që ta pranosh edhe humbjen si pjesë e një dialektike të jetës që në këtë moment ti humbe, por ama e ke vënë dhe re që dhe ke humbja mundohet ta justifikosh me arbitrin që nuk dha për këtë me atë me këtë. Sigurisht. Do të thënë, prandaj them që koncepti i humbjes vetvete është gati i papranueshëm. Është dhe mbi të gjitha pendesa që vjen edhe nga kjo ndjenjë humbjes, edhe nga kjo pendesa. Pendesa është shumë e thjeshtë, thush më vjen keq.
Më vjen keq. Më vjen keq pra. Po pse është kaq e vështirë ta thuash këtë? Unë ndjem keq që kjo gjë ka ndodhur. Janë tre fjalë, faktikisht fjali. Pse është kaq e vështirë ta thuash? Po sepse përfshin gjithë qenien tonë dhe neve e kemi të vështirë që të vehemi që të hym në ring. Ne duhet të hypin tjerët në ring, por në ring duhet hypësh. S'ke zgjidhje tjetër. Atëherë ne po vijojmë kronika, do jemi sërish në kishën e Rubikut me Dom Gjergjin, Julian Vlashin dhe fallutarin Dom Genc Çupi. Me njerë mbas siglës. Në qëfar gjendje ka qenë kisha në vitin 90? Në vitin 90 kisha ka qenë shumë me rënuve, edhe nga brenda, edhe nga jashta. Nuk ka pas sëvatim asë nga brenda. Asë nga jashtë, po. Asë nga jashtë. Ka qenë me tëra... Me gurë. Pastaj, pas 90-es, kur Frednit kanë marrë objektin e tyre, atëherën kanë bërë një restaurim total me qati, me gjithë shka. Madje edhe kësaj kanë pas fillu me jahesh tjegullat pak nga pak. Po. Sepse si... Objekti ka qenë këshume me pjesën e sikurme? Po, pjesën e korit. E korit, a? Aty qëndron dhe kori? Qëndron dhe kori. Janë gjurëmët e shekullit të 11. A e duka si një shkallë. Këto janë gjurëmët e cilit vit? Këta janë gjurëmët në sitatë. Kjo është pjesë më hershme. Kjo është pjesë më hershme. Pashë të ofres, e që faktikisht në ndëmtuar kanë qenë shumë të mirë për para. Aty shohin gjurëmët. Edhe teknika e bojës, teknika e figurave. Po, shofë, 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 në latinisht. Dhe poshën greqisht. Ka disa bishkime greqisht edhe latinisht. Pra, kjo pjesë këtu, si të shohim, është 1000 vjeçare. Mendohet që afreskët janë realizuar në shekullin e 13, duke referuar në një bishkim që mban... 1200, të ndërë, thëmë. Një bishkim që mban në datën 1272. Me që të mendohet që edhe në bishkimi është realizu në bini tjetër më të vjetër që nuk lezohet për që ka lënë gjurëm. Shka të regon edhe për dëmtime dhe herë për të herë. Dhe gjithë shka këtu është 1000 vjeçare. Kjo ka arë pëthuise autentike. Një prej surprizave më të bukura të vizitës në Mirëditë është pritja që na bëri Martina Tuci, një zonjë mbi 80 e cila vijon ende, edhe pse e kishte shumë të vështirë të lëviste, të punonte me veshjet popullore të Mirëditës, cilat prodhohen të gjitha me dorë dhe i bën për t'ia veshur kukullave, pra podashini, nuk ka rëndësi thjesht ajo që e prodhon, edhe pse është një gjë jashtëzakonisht e bukur, por ka rëndësi fakti që në këtë moshë vijon ende të punojë çdo ditë, pra vijon të çohet në mëngjes me idenë që duhet bëj punën e saj. Ka kaluar një jetë vështirë, i takon familjes së ish murgeshës famshme Maria Tuci, quhet Maria Tuci, e cila humbi jetën nga regjimi komunist, është një prej grave të vetme martire të kishës katolike. Martina Tuci ka një histori të jashtëzakonshme, siç thotë ajo, po jeton pjesën më të lumtur të jetës saj mbas gjithë problemeve që ka pasur me komunizmin, çohet çdo mëngjes dhe punon. Shiheni se çfarë mikpritje dhe mbi të gjitha çfarë filozofi jete ka kjo grua e moshuar, e cila çdo ditë sfidon moshën e saj për të ndjerë ende e vlefshme për veten dhe për shoqërinë. Pesa. Mirë se i gjetëm. Po mirë se erdhët pare. Si e? Po mirë. Si kalon me shëndet? Si të shkruj. Sa vjeç je? Nuk kalzohen jetë. Nuk kalzohen të drejtë. Edhe unë këtë pyta. 83. I shala edhe i qimë dhe më shumë. Ujdo që ju të rive më rapa. I bon vetë këto? Pashë zotën, për se kom shisht 8 vjeqës, po të mo. Shisht 8 vjeqës? Shisht 8 vjeqës. 75 vjetë që e bo këtë punë, bo me qaj prodhon këto? Me Livdeli. Me Livdeli. Këto? Këto jam me Livdeli. Pra nda ju marrë në grotë ju këto, shive.
Po pra të kom shtu të të tregishtu. Se i ke pas kom të ngrota. Këto janë materiali i hershin. Ashtë shajak. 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 Po shajakun e boshe vetë në të zjak? Vetë, këmë pa të pa. Ka qënë si punë fabrike. Ashtu? E i thëmë të zjak, i thëmë të për nuk me thëmë lish e shpat. Lish e shpat? Po. Edhe këto i kim pas punu me dorë tërën. Punë të modhe ta. Edhe këto i boje vetë gjitha? Po këta fanel për poshtë, e? Për poshtë, për dzetë. Për dzetë këta? Po. Me këta s'keftot? Ta thitë djerësën, nuk të jetë. Ta thitë djerësën, e? Po. S'lejas më ubisit. Ishte kanë të një... Për lestra e insetike nuk... Po këto janë më mirë në regullë. Në do mena jo. Po këto... Këto janë shërape në slikët. Si në slikët? Kur martohet në usje, me këto ka që martohet. Me këto martohet? Po. Po qërapet e burrave i pashtë, pse i kishe pësu si të dramës njyra njyra? Burrave? Jo. Që ky kanë burrave? Ky është? Për burra? O, oh, me shajak edhe ky. Po, ata më është e blinë. Më shkon e bëja? A do të më burë? Sigurisht. Më shkon, ha? Po, shë shkon të e zotin? Afroje këto. Kështë do të rrëja? Exactly. Që do të veneja? Në së këmë në bëjmë të pafë. Kjo është nosja me robat në nërditore të vjetra të hershme. E bo me këshu të Austrisë tjenë ka? Po di unë bëshë, që se këmë mardonë janë bëshë. A shu, o? Që është janë mardonë shumica. A, janë prej asaj kohë, a? Po. Edhe shamija, që është presi. Po. E në shamija, prej asaj kohë. Këto janë originale gjitha, a? Originale, i di, ma masat nuk jo kam. Edhe dhëndri mes, edhe nusja me shëra brezi, me kom të... Edhe dhëndrin e paske me kostum bardhë, tu, me jelek bardhë, a? Shtu i kim bardhë, mërdita. Shtu i kim bardhë, mërdita. Mërdita, po. Rikthehemi tani në Orosh, është zemra e mirëditës, është qendra e mirëditës, abatësia e Oroshit është një prej kishave më të famshme dhe një prej abatësive më të famshme në Shqipëri historikisht, edhe për historinë e Shqipërisë është shumë e rëndësishme. Ne do jemi në abatësinë e Oroshit me Julian Vlashin dhe më pas nga aty do të kalojmë në familjen Prenga që vijon të jetojë në Orosh. Gjim Prenga ka vendosur të mos largohet nga vendlindja e tij edhe pse fëmijët jetojnë pra shkollohen jashtë në Tiranë dhe në vende tjera. A i vazhdon të jetoj, ka ndërtuar një shtëpi të re dhe si që ka deklaruar unë, do të jetoj këtu deri në fund, si që më thotë së bashku me vllajnë, ishte një nga dreka dhe një nga mikpritjet më të bukura që ne kemi pasur gjatë gjithë udhëtimeve tona në Shqipëri, një histori e vërtetë asaj që shqiptarët e quajnë me zemër të hapur për një mik. Ndiqini 6-ën dhe 7-ën. Abatësia e gjitha. Këtu ka qenë qela. Ka qenë qendra e kësaj dioqeze në një farë mënyrë. Këtu ka qenë qendra e dioqezës së Mirëditës. Po, që sot është në Rrëshen. Që sot është në Rrëshen, po. Është ndërtu si çka qenë, komplet, po, po, po. Në ato do të thonë edhe në atë arkitekturë. Po. Ka qenë me këtë pjesë kjo ballina e janë ka kur të vendo për shembull se nuk janë shet, janë po pas modifikime kjo pjesa këtu. Ndërsa ato atje janë gurt origjinale. Kështu ka qenë me këtë mbulesën për këtë pjesën, po. Ktu kemi një shtatorë të Abadoçit, po. Kisha shumë e madhe. Po. Wow. Me dy pjesë dhe në pjesë sipër. Ka pas po, si kur se pam në... Për korin. Për korin, po ose... Për personalitetet. Tu është varri? Tu është varri i Prendoçit. 1826-1918, eshtrat e ti. 1826, ka 91 vjeç.
Kush ka qenë abat më të i Roshit? Ka pas disa abat, ekziston lista e abatve, themi kështu deri në një farë pike, po abat Krasniqi ka qenë një nga më të famshmit edhe për sa i përket geostrategjisë, geopolitikës. Kemi Pjetër Zarishin, ka qenë një abat tjetër i rëndësishëm. Pas Doçit u vu Monsignor Zef Gjinali, i cili jetoi vetëm 2 vjetë këtu, sepse pastaj u bëi peshkovi i Sapës. Po. Dhe në 1930-ën u vendos abat Franogjini, i cili vinte nga Durrësi, sepse ishte prift në diocezën e Durrësit. I cili u pushkatua pastaj në 1928-ën. Nga shteti komunist. Dhe ai në vitin e fundit u bë edhe delegati. Është famshëm për frazën që ju kam fal ata që shtin mbi mua edhe pse jam i pafajshëm, po. Ai u bë në vitin 2 vjetët e fundit u bë i peshkëvi Lezhës, administrator i Oroshit, po, dhe delegat apostolik i Vatikanit. I Vatikanit. Dhe ai ka 2 letra të famshme që i ka shkruar në Verhoxhës, po, për të kërkuar të drejtat e katolikëve në emër të Selis Shejt. Dhe këto 2 letra i kushton edhe arrestimin. Atë jetën pastaj. Po sa banor jetojnë tani? Këtu në fshat? Po. Jam 18 shtëpi. Po. Për momentin, dikun këtë 18 banor. 18-19 banor. Kurse për meshën vinë nga edhe nga fshat rrotullat, edhe. Nga këtu edhe nga në një fshat tjetër. Edhe ata që janë jashtë Rrëshenit vinë për testa. Po më para sa banor ka pasë Rrëshin? Kanë qenë 55 shtëpi. 55 shtëpi? 55 shtëpi kanë qenë. 55 me 18. Tani janë 18. Tani 18. Po 55 shtëpi me fëmijë shumë. Po, patjetër, patjetër. Shumë të mëdha se sa sot. Po, patjetër. Kuptim. Abacia është më e hershme apo jo? Po, Shëndërës Rrosh përmendet që në vitin 1319 si abaci benediktine në jurisdiksionin e diocezës së Harbrit. Ka qenë ndërqendra e rëndësishme kishtar Shqipërisë Veriore, venderimi dhe peregrinazhi jo vetëm për banorët e Krahinës, por edhe më gjerë. Dhe pritëse e shumë kuvendeve krajnore dhe ndërkrajnore. Sipas relatorëve të shekullit 17, në ditën e Shëndëleshit, që ishte edhe festa e pajtorit Krahinës, por edhe në ditën e Shëngjonit, në malin e Shenjtë, ku ishte abacia e Shëndëleshit, mbledheshin banorë nga disa krahina të veriut Shqipërisë, ku organizoheshin panajire, por edhe kuvende ndërkrajnore. Po formën e sotme kur e ka marrë? Po, fillimisht abacia ka qenë në malin e Shenjtë dhe nga fundi ose nga gjysma e dytë e shekullit të 17 ka është vendosur ku është sot. Po. Mbasi u rënua nga, më thënë, pas pushtimit Osman. Dhe largimit të urdit Benediktin nga Shqipëria. Dhe në këtë vend është prej rreth 300 vjetësh. Po, është 300-400 vjetësh. Po, nga gjysma e dytë e shekullit të 17 dhe pastaj është ridimensionuar pas emërimit të abat Prendoçit në vitin 1888. Dhe prej asaj kohe ka luajtur një rol shumë të rëndësishëm për pjesën e gjithë zonës. Shumë të rëndësishëm. Sidomos me emërimin e abat Prendoçit, ai luajti një rol shumë të rëndësishëm jo vetëm në aspektin fetar, por edhe në aspektin social e kulturor, por edhe politik. Pasi ai hoqi shpeshherë edhe veladonin e klerikut dhe udhhoqi sigurisht duke bashkëpunuar edhe me parinë e Krahinës me familjen Xhamarkut u llogjë edhe kërngëritët antiosmanë. Tu ka lindur Prenk Pasha, Prenk Bib Doda, i cili ishte zëvendës kryeministër i Shqipërisë. Po, ishte në qeveritë e parë shqiptare ishte 2 herë zëvendës kryeministër dhe 2 herë ministër. Zëvendës kryeministri Ismail Qemali. Po, Ismail Qemali dhe në pastaj në qeverinë e Turhan Pashës. Po. Në pjesën e sipërme të Gryqëroshit janë sarajet e reja ose kompleksi i fortifikuar i banesave që janë sa të mëdha kanë qenë. Ato shtrieshin një sipërfaqe konsiderueshme dhe ishin të kompozuara në disa struktura. Janë ndërtuar nga fillimi i shekujt të 18, nga Leshi i Zi ose Leshi i Gjomarkave. Leshi i Zi është ai që luftoi me në krah të Alipash të Pelenës apo? Po, në krah të Alipash të Pelenës dhe Bushatlive. Dhe Bushatlive. Po, dhe janë ndërtuar mbi gjurmët e kullave të vjetra. Dhe pasaj Prenk Pashën e vranë në vitin 1921, mos gaboj. Jo, 1919. Në 1919, kur ishte zëvendës kryeministër në detyrë. Zëvendës kryeministër. U vranë një atentat në zonën e Lezhës. Në afërsisë Zemenit. Dhe drejtimin e kapitanit Emirditës e mori... Po, me qenë nuk la trashëgimtar, drejtimin e mori Markagjoni. Markagjoni. Po që ishte nga familja Gjomarkave dhe kushëri i afërt i Prenk Bibdo. Dhe ai u rendit kundër komunistëve dhe vdiq në emigracion në Rom, mos gaboj. I bir Gjorg Markagjoni.
Dhe po edhe dytjen e tij Mark Jomark dhe Lars Jomark u vran nga forcat në përpjekje me forcat e ndjekës. Ndërkohë Rosh quhet e gjithë zona. Po, ky është Gregor Roshi dhe ka disa fshata po rreth. Dhan çfarë përbën bajrakun e Roshit. Si shpjegohet që shkolla shqipe ka nisë kaqherët? Po, shkolla shqipe, më thënë, pas emërimit të Abat Prendoshit, fillimisht hapi shkollën në vitin 1899 në Rosh, dhe më pas në disa zona të Mirditës, më thënë që ishin në jurisdiksionin e Abatësisë Mirditës. Po, Roshi i rezistoi komunizmit apo? Po, Roshi, Mirdita e gjitha. Patjetër, patjetër. Më thënë, Mirdita bën një rezistencë, pashë se në mënyrë fragmentare deri në vitin 1953. Por edhe, po edhe vujtje për një lloj persekucioni të jashtëzakonshëm. Mirë se djeta, shpia e re, eh? Po. Kur e ke marru? Si vjet në verë. Si vjet në verë? Po, si vjet në verë. Në dhe s'pas kënë menë me në vistu, fa? Jo, e kam da menë. E ke da? Pa, më pesen... Edhe vlaj këtu? Pesen bendigja. Po, edhe vlaj, shko shpina të sipër, po... Edhe pamja që e shifke deri ku shef këtu? Tu, deri zona që në ndanë me lezhën. Deri zona po, që në ndanë me lezhën? Po, ato kontrët as jetë, në fond, ndanë me lezhën. Lakre e në tonë? Po. I prodhoni vetë, ë? Vetë. Për shpinë kërësisht? Për shpinë, normalisht. Qënë prodhoni tjetër? Misër, fasule, matate... Misër, fasule, gjitha i bëni vetë për shpinë? I bëjmë vetë. Mirë se djeta. Kjo është gruja ime. Si kalon, si keni qenë, mirë e gëzofshi shpinë. Ajde, mirë se erdhët. Si jeni? Kjo vajza vlajt. Vajza vlajt. Djali im Pietri. Valteri dhe Sebastian. Si jeni? Atëre këtu më pas kam gjysmën e shkollës. Katër, katër, kjo është shkollë të lartë. Është në Tiranë. Tiranë. 4 nga 10 shkollës janë këtu. Po, po, 4 janë këta. Çfarë klase e? 9. Po ti? 9. Klas 7. Klas 6. Klas 6. Me një mësues jeni të gjithë, ë? Ja, ja. Edhe anglishtën. Edhe anglishtën. Po shumë mirë, të paktën. Po. Edhe këtu, do më thënë, me 9 nëzërnës shkolla, 10 nëzërnës shkolla, anglishtën e mësojnë. Pa, pa, mësojnë mirë, e ka mësojnë mirë. Gëzorë. Mirë se erdhe të tjerë. Po vjojmë dhe një bisedë tjetër dom. Që në fillim e tham që është një zonë shumë e shtrirë, është një zonë historikisht shumë e rëndësishme në vitet e komunizmit dhe më herët, gjanëm që më herët ka qenë e izoluar tejet për syet komunikimit, rruga kombit e ka rifutur në një komunikim më të thjeshtë. Sa realisht e varfër është zona? Përgjithsisht, zona në vetë vete është shumë e varfër. Këtu nuk përfshihen familjet veçanta që kanë fëmijët në emigrim, të cilët kujdesen për to. Po, kryesisht me parat e migrimit, jo me si përmarje me gjërat. Jo, nuk ka ndonjë si përmarje të mëdha, ata pak biznese që janë të përqendruara në Rrëshen, po themi, diçka... Edhe i shërbejnë kryesisht qytetit. Diçka në Rubik, por nuk është se ka një lulëzim, themi. Një fenomen interesant nga pikpamja e turizmit është e quajtur Katundi i Vjetër, afër Rubikut, ku janë ndërtuar disa po themi agriturizma ose bujtinat vogla, ka një prirje, ka një tendencë. Mëse jeton zona, para se të kalojmë të turizmi, sepse nga ana turistike do jetë një zonë e jashtëzakonshme, shumë e bukur, me histori të rrallë, dhe identik si shumë prej turistëve tuaj e preferojnë, pak jashtë ati që quhet globalizim, do më thënë. Njerëzit jetojnë përgjithsisht, në zonat rurale jetojnë përgjithsisht me pak tokë dhe pak bakti që kanë, ato familje që kanë mbetur, kuptohet. Me pak bakti që kanë... Ka iket madhe? Kanë do një... Po, pa tjetër, ka fshatra që janë zbrazur dhe në 90%. Ndë një lagje është edhe 100% që janë zbrazur. Duma,
edhe ose kanë për shembull një vend pune diku në Rrëshen ose po themi në një rojet e një objekti diku në fshatra që mund të jetë objekt i rëndësisë veçantë. Por pjesa tjetër jetojnë me atë pak tokë ose sikur se thash më para, emigrantët e emigracionit. Emigrantët e emigracionit nuk është se ka një fantazi të madhe për gjetje vendesh pune. Si shpjegohet që kjo zonë ka mbetur kaq e pazhvilluar në kuptimin e investimeve? A si shpjegohet, kjo është mendoj fokusimi tek qytetet e mëdha, kanalizimi i buxhetit përgjithsisht në këto 30 vite tek sfidat që kanë të bëjnë me metropolet. Ka bërë që periferive të jepet minimumi për të majtë atë administratë që kanë për të bërë ndonjë projekt tek tuk, kështu edhe plus korrupsioni i madh i këtyre viteve, i këtyre 30 viteve ka bërë që shpesh edhe tenderat për të bërë rrugët për të kanë shkuar aty ku kanë shkuar i di mirë, domosdoshmë në për llogaritë individuale, sepse në qoftë se ne qoftë do të ishin të vërteta, unë nuk hy të marr përsipër vetëm akuzat e javëve të fundit për miliona euro që kanë shku në llogari individuale, në llogari familjare, ose në dur të pak njerëzve, si kur të bëjë një shpërndarje e barabart e këtyre gjërave, për edhe për zonat rurale, unë mendoj që kur një ishtë drejtori gjenë tub në sobës 500.000 euro, imagino se që farë mund të plasësh. Po, në mënë, është një hendek shumë i madhë. Unë thash, nuk marë përsi për fare që të komentoj akuzat, sepse është tjetër vend ku komentohen, por fakti që flitet për miliona euro, pra flitet për gropa financiare, dhe sikur të ishte të reguar kujdes që kishte një shpërndarje, nuk po them barabartë, por deri diku proporcionale, edhe me zonat rurale, nuk do ishim këtu. Unë jam i bindur për këtë, sepse çfarë interesi ka një fshatar nga një fshat i Mirditës që nuk ka rrugë, që nuk ka shërbime, që nuk mund të çojë fëmijët tek shkolla, që nuk mund të krijojë një ambient social mbas mësimit e fëmijëve apo të moshuarve që të rrejë aty. Ai ikën. Dhe ato që kanë mbetur aty janë të fundit e mojkanëve. Mendohet ju bëni shërbesat fetare në gjithë këtë zonë. Sa janë fshatrat më të largët? Sa kohë merr shkosh të vdish? Atëherë, fshatin më të largët aktualisht un kam Lurën, që është 3 orë nga Rrëshenit. 3 orë nga Rrëshenit, s'ka rrugë. Edhe pse është një nga zonat më të bukura turistike të Shqipërisë. Po. Pastaj është Kurbneshi, që është rrugës, janë fshatrat Kaçinar, Simon, është Xhuxha, janë Domgjoni. Kam fshatra që kanë mbetur me shumë pak njerëz. Po, patjetër ka shumë. Po, mendoj diku te 60% e fshatrave të Mirditës janë me mbi janë me 90 me 50% të banorëve që kanë pas të paktën në vitin 2000. A nga viti 2000 e këtej është përgjysmuar gati? Po patjetër. Edhe më shumë. Patjetër. Janë njerëz të mirë? O, të mrekullueshëm. Të mrekullueshëm. Vura rreth nga mikpritesh, nga mikpritet më të rralla që mund të bësh në. Në Mirditë, shiko, tani themi, jo po Mirdita, jo po Kuksi, jo po Tepelena, mu nuk më pëlqen këto gjëra. Por ama, ajo që un kam provuar në këto 6 vite, duhet të them se ka tejkaluar të gjitha pritshmëritë e mia në mënyrë pozitive, zgjuarësia e tyre, kam thënë dhe herë tjera, por edhe mikpritja, do më thonë, edhe, po themi kështë edhe, por nuk të pati qef. Po, a i të por në momentin që ti hynë dhe je mik i ti, është në disa herë që u shkoj dhe në Rrëshen, fakt po merë me Rrëshen, duket sikur qytetit ishtë pak i mbetur në kombra, pa nuk ka ritmin e lëvizjes qyteteve tjera, nuk ka stresin e qyteteve tjera. Nga njëra anë, më mirë që se ka. Më mirë, pa tjetër, po... Për mu, për shemull, që nga njëherë më qëllon që të flej... Jo vetëm në Tiranën Durrës, që dëmonë mund qëlloj 2-3 herë në vitë për arsye pune, po kur këthejem atje pastaj, atë qetësin, atë ajen e pastër, atë thjeshtësin e njerëzve, komunikimin, me gjithë problemet e veta, sepse gjdo komunitet ka problemet e veta. Por ama, me pak, gjë, ato qytete, ato fshatra, mund të ishin një vend që do pritshin shumë njerëz. Do ju pyes më pak, para se të mbyllim dhe njerë, por ne do të kalojmë dhe njerë tek një tjetër material filmik, është Infokulla, shumë interesant, dhe jemi Nik Nikollin, i cili është drejtori Infokullës, dhe të regon gjithë historinë e Mirditës, është ngritur me falë donacionit, ose bamirësis, se një austriake e të lidhur fort me Mirditën, le të ndjekim Infokullën në filim dhe në pas
me Dom Gjergjin kemi ndaluar tek lisat e bashkimit Mirditës. Është një histori e rrallë që duhet ta shihni patjetër. Pra 8-a dhe 9-a. Infokulla ka qenë apo është ndërtuar nga fillimi? Infokulla është një objekt i ndërtuar rrisht as nga komplet, komplet. Cila ka qenë ideja? Ideja ka qenë e zonjës Marianne Graf për të nxitur zhvillimin e turizmit ekoturizëm. Marianne Graf është një humanist austriake që operon në Shqipëri që nga viti 1992 dhe që në Rubik dhe në Mirdit që bën që nga viti 96 që operon fillimisht me aspektin humanitar e me pas në nxitjen e zhvillimit. Infokulla përbëhet nga dy pjesë. Pjesa parë është kjo ku ne jemi, që është pjesa e informacionit turistik. Tu turistat mund vinë të marrin informacion dhe operator turistik se si mund të shpenzojnë kohën më mirë në Mirdit. Këtu po shoh hotele apo këtu janë shaka? Po të themi destinacione. Destinacione. Domethënë tur, udha madhe, ashtu me... po, po. Udha e madhe, udha... 4 orë 15 minuta me makinë. Po, është nga Rubiku, Grykorosh. Po, domethënë këtu është në mënyrë skematike Bukmir, si destinacione. Pastaj ndahen. Mirë, është ku prodhohet vera. Po, prodhohet vera. Këtu është Abacia Oroshit. Këtu është Abacia Oroshit. Ne jemi në portën hyrëse të Mirditës. Ne jemi në Rubik këtu. Dhe këtej del në zonën e Lezhës, ë? Këtej zona e Lezhës është përballë. Këtu kemi, webi hynë është hikingmirdita.com. Po? Në, për ta, jemi ndalur të kecja, kemi konsideruar turizmin në Mirdit një loj ecje, ku gjatë ecjes mund njëhesh me, me natyren, me njerëzit, po, me kulturën, me religionin, me historinë. Pra duke ecë ti merë dhe informacione. Dhe merë. Dhe duke qenë se e kemi konsideruar ecje turizmin në po, Mirdit, ne kemi krijuar një 10 shtigjesh. Po, që janë të markuara? Janë të markuara dhe të hedhura në, në hartë. Në formatin QML, mund shkarkohen nga vizitorët dhe i fusin në, në GPS-et e tyre. Pjesa dytë e infokullës është muzeu. Muzeu është i bazuar kryesisht në historinë e Shqipërisë, por bazuar kryesisht në veriun e Shqipërisë. Ç'është kjo figurë mitike? Dordoleci. Dordoleci. Paganizmi, po. Edhe këto janë piktura që vijnë... Po, arti në Shqipëri, gjitha primat e arti, duke fillu nga botra tone, kolitramendës... Po, dhe socrealizmi. Te... Po, socrealizmi dhe pashpërvathi si, po, si piktor aktual dhe rajonal. Këndi natyres. Këto janë lullet, a? Po, zonja Graf është ndalur të klullet e shumëta, ku i pjesë për tyre janë endemike, si që është zambaku shqiptar, që rritet me shumicë në zonën e Monellës. Kemi një listë me gjithë priftrimt e vrarë me gjyq, pa gjyq, në tortura, në punë të rëndë. Gjithë, gjithë priftrimt, po, përfshi dhe Maria Tucë. 120 klerik, këta janë pushkatuarit me pa gjyq, gjyq. Këto janë të vdekur në tortura, vdekur pa kombas torturash nga sigurimi, të vdekur në burgje dhe në kampe, vdikjen basi vuaj të ndënimin dhe klerik që u zhduken nga sigurimi shtetit të meshme. Këto janë po minierat ku punohej. Po, dhe këto janë objekte origjinale të marrme nga kampi Spaçit. Nga kampi Spaçit, edhe drut, edhe teli, edhe këto po që janë. Dhe këto drut janë është nga galeria. Po, nga galeria. Kjo është kaq e ulët ishte galeria. Si thotë Lubonja duhet të jetë si i përkulur po, gjatë gjithë kohës për të hyrë në galeri. Dhe nxirrej minerali, me kazë. Po, me kazë, me jetë, me kazë me lopata. Po kjo çfarë është? Kjo e elektrik, elektrik dorë. Po
Po ky është mulliri kafes, do të thënë, kebapi, i themi, më i madh që kam parë në jetën time. S'kam mundësi tjetër, ky është. Kjo hapi, edhe mbyllej, edhe ai e bluante. Po, po. Edhe pastaj shërbehej, por nuk e di sa veta. Këtu janë lisat e marfetës. Këtu kanë qenë 12 lisa, 12 bajrakte të mirëditës. Dhe burrat mblidheshin këtu për... Këtu ishte vendi ku mblidheshin për kuvende. Për kuvende. Thonë që janë mbledhur 3 bajrakte të mirëditës, Oroshi, Spaçi dhe Kuzhneni. Po. Për të vendosur a mund martohemi me njëri tjetrin. A pse s'lejoheshin martesat midis bajrakëve? Dhe, këtu kalon një gru, rastësisht, burrat ishin mbledhur, kalon një gru me emrin Mara e Pepës. Po. Edhe i thot, për një tjetë ajo i vlazën. Po. Dhe ata si që ishin ndalin. Po. Ajo në qëjt i vlazën, gjithë. Po. Kështu që mbaroj ku vendi. Nuk ka... Nuk mund martohet. Nuk mund martohet. Po. nga që e mi tha vlazën. Po. Edhe fatkesia ka qenë që rruga e kombit e prishi këtë monument. Themi nuk ja kemi lisat e rënuar këtu. Lisat që përveqësoj... Lisat e rëzuar, po. Nuk dhjetë cili bajrak është rëzuar. Nuk dhjetë si cili bajrak është rëzuar, po. Sa të vjetër janë apo nuk vjetër? Po, shiko, nga trungu këtu do t'jemë në shumë ekspertët e pyjeve që t'na thonë nga trungu, po janë sigurisht qindra vjeqarë. Qindra vjeqarë. Po. Rruga kombit ka prishë edhe disa kula të famshme. Nuk shmange i dot? Nuk e di. Një dis i rëzum. Po, kë duket që është i rëzum, po. edhe me rëndë vete. Dhe tjerët kanë qenë në zonën që e prek rruga dhe. Pra këtu bëshin ku vëndet? Këtu bëshin ku vëndet. Ka pas, e gjdo, gjdo pas... lisë përfajson të një bajrak të mirë ditës. Një prej investimeve të rralla të mirë ditës është kjo kështjellë ngritur në fshatin Përlat me ngjyra të jashtëzakonshme të perëndimit përballë një mali mahnitës. Ball për ball është ndërtuar nga Alfred Duka, kështjella Duka, është e veçantë, sepse është e po quaj e stolisur me vepra, arti, është ndërtuar mirë dhe ka tentuar të rikthej historinë e një familje të përsekutuar në vitet e komunizmit dhe në një farë mënyrë të shërojë dhe vetë atë lëndim që Alfred Duka ka pasur duke mos u shkolluar, pra mos i dhënë shkollë në vitet e komunizmit. Le të ndjekim gjithë shikimin pra të kështjellës Duka dhe më pas një intervistë shumë interesante me vetë Alfredin për raportet e mirëditës me komunizmin. Shkom për tejmë, fakt, dhe i fletë atë që unë fola me domën edhe për regjimet totalitare, për represionin, po janë shumë interesante. 10-ta dhe 11-ta njëra pas tjetrës. Se ke zgjedhur vendin eksaktësisht tu? Vendin e kanë zgjedhur shumë breza më përpara. Sa breza më përpara? Breza më përpara deri në 20 numrohen, por janë dhe shumë më larg. Që janë vendosur këtu? Që janë vendosur këtu. Do më thënë, ti ke lindë këtu? Unë kam lindë këtu, këtu kam pas një kull të vjetër, të cilën u përpoqa për ta sjellë në një formë, për ta restauruar, për ta sjellë në një formë, nuk bëhej. Edhe bëre kullën moderne? E rrafshova dhe kam bërë këtë. Kulla sa e vjetër ishte? Kulla e ishte ndërtuar vitin 1924. Po Skënderbeu, se duket interesant. Skënderbeu ka një lloj lidhje me vendin ku rrim. Për shkak se i pari i fisit ton, mos është vetëm imi, është i qindra të tjerëve, quhej Pjetër Përlati. Po. I cili ka qenë kushiri i Gjon Kastrioti. Ndërkohë kjo është vepre Janaç Paços? Kjo është pjesë e kuestrit të Krujës, Koka. Po. Për shkak se e gjitha ishte shumë. Po, është shumë e madhe. Shkojmë ta shohim nga brenda? Do të thuash, ideja ishte për të ndërtuar një tip bujtine. Jo, ideja ka qenë me bosh shtëpi time. Pra në fillim e nisem me idenë për të bosh shtëpinë tënde. Ka mos i ti kthehet pra pasaj. Mund ta kthesh prapë shtëpi. Po, po, po. Po për momentin për çfarë po e përdor? Si hotel? Për momentin është bosh si
si bujtin. Pra e nisë për shpi, doli shumë e madhe dhe hape për... E shofim brënda? E ke punu me gurë gjithën? Këto gurë janë marrë në berat. E janë gurë beratit, po duke të gurë i barë. Janë gurë dhënur me dorë. A janë të dhënur me dorë, kompletë? Gratë, beratit e kanë të dhënur. Ashtu? Në vendin gratë në të të tavolinë. O teleskopin që do për të pa malin? Teleskopi është për pa yjet. Tu ka një are shumë të pastër. Dhe më thëmë është nga më të përshtashmi për to. Po? Edhe... Më të shofësh, e? E kam nga yllë, dhe më që së... Me syrë në rëllon. Jo, po? Është rësirë, kjo e kap. Kap edhe edhe satelliti që i vinë vërdalë. Që i vinë rëllon, po. Këtu jemi në pjesën e kullës... Këtu është... Jo, në kulla... është... Jemi tamam në themelit e kullës. Në themelit e kullës, tu ka qenë. Dhe këtë pjesë e përdorë të një për momentin? Këtu janë dhoma, këtu kam bo ka një apartament vogël vlezërve. Po? Se e kim pas kullën po, të gjithë përbashkët. Dhe pranë ai rendi i vjetër. Po? Ky është modeli dhomës, ë? Ky është modeli një dhome, një dhome të madhe, relativisht. Këtu jemi në kullën rrethore? Këtu jemi në kullën rreth në torën. Në torën? Pa, pa. Këtu është... Me pamje... Me pamje... 360 gradë. Ua, sa e bukur. Këto je marrë vetë me gjitha detajet? Pa, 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 pa. Këtu gjithçka që është bërë, e kam vizatu një herë në letër, pastaj... Pastaj është zbatuar. Këtu jemi në katë në fundit? Këtu jo, jo. Jo, jo, se kemi ko. Këtu është një dhomë teke me oxhak, Me pjekë gështenja, dhe më të një person që mund vje tek këtu, 20 do gjaku dhe... 20 do gjaku dhe fle, më intime. Kjo përballë është shkolla? Kjo është shkolla. Sa banor ka fshati? Unë e kam lënë në nëtë i nishin me 1280 banor. 1280? Po tani? Tani nuk e tja 200. 200? Ua, sa i bukur mali për balë. Mali është... Kjo është mali tjetër, së është ai që pa mali? Aja, aja, aja. Aja, njëtë. Shodë nga i pan tjetër. Me komunizmin, si keni pasur punët? Komunizmi ka qenë i vetëmi pushtus që e ka shkel, pushtuar, dhunuar e shkatruar këtë dhe. Si i vetëmi pushtus? Këtu nuk ka pas në pushtus tjetër, të paktën formalisht ka qenë perëndërja osmane, dhe pastaj... Po që ka pas një loj vetë administrimi zonë. Ka pas loj vetë administrimi dhe këtu nuk ka pas pushtus në kuptimin e mbajtjes këti të kësaj zonë apo ti teritori në pushtim. E pse komunizmi ishte i vetëmi që e pushtoj? Komunizmi ishte i vetëmi që e pushtoj për shkak se ai e filloj si një pushtus dhe gjithë kohën e mbajti për 26 vjetë, e mbajti këtë krahin që njohun mirë, di dhe për gjithë Shqipërinë, po për krahinën, dhe mënë që e ka mbajt dhe mënë të pushtuar me mjete dhune, vëtëm, cilat janë ato përshëtëm, vëtëm në fistim, dhe më ka pushkatu 7 vetë. 7 vetë a vetë në fistë, pushkatuar. Duke fillu nga i mundsh, dhe deri të kushirit e largët të timeti, të cilët ka qenë 7 pushkatuar. Por, për paradoks, edhe dëshmorin e vetëm me të gjitha ato kriteret ligjore që ka mirëdita, dëshmorin e vetëm ka qenë prapi fisitim. Dëshmorin komunist? Dëshmorin komunist, i cilë është vra nga Gjermanët në Bosnjë, në Cernizver të Bosnjës. Nësa 6 i ka pushkatu komunizmi, edhe janë bo një, me imlet të gjitha një 300 e sa vjetë burg politikë. Vetën fisyt? Vetën fisyt. Dhe ka qenë i rënuar dhe në 90-ën, dhe në thënë, ka qenë... Po për të besu ju linin? Me besim në Zotë, apo? Shiko... Besimin në Zotë. Besimi është një qështje personale, dhe në thënë. Ja, flasë. Flasë ta manifestoje, se personalisht kështë të bërë. Për ta manifestuar, asë që të bëjë fjallë, dhe në pas 67-ës. Kishit frikë nga dhuna e pushtetit? Pa, sigurisht që kishim frikë.
Pa diskutim. Ndihej presioni. Po pa diskutim. Thash, në çdo kohë në Fistim ka pas më tepër se një person që ishte në burg politik. Dhe një person kishte lidhje me disa dhjetra të tjerë, të cilët ishin një gjakut të tij, dhe kështu mbahej në një trysni, në një trysni absolute. Drejt shkolle nuk kishe, mortet dhe dasmet do t'i bëje veç, pa njerëz të tjerë. Çfarë do t'i bëje veç? Nuk vite kush vëlla. Emrat e mia kanë qenë martuar me një a dy në familje që ishin të paprekura politikisht. Dhe kanë martuar e feju e, shumë fëmijë dhe unë nuk kam qenë asnjëri prej tyre. Shkoj te motra vet, meqense martonte djalin. Vjen sekretari i partisë, ishte një rast në Kurbnesh. Atje ku shkon domgjergji shpesh te kisha. Aty edhe vjen sekretari i byrosë dhe thot që unë me gjithë këta të partisë këtu nuk hym mrena ndasëm, ishin kushit e burrit emtës time. Nëse nuk del, nëse nuk ikën filani prej dasmës. O detyrua i mat, ka prej atje ka të shtëpia. Pa marr pjesë në dasmë. Pa fillu dasmë akoma. Dasma e motrës. Dasma e djalit të motrës. Pra duhet dilte ai që të hynin ti. Duhet dilte ai që të hyte sekretari i partisë për me marr pjesë. Ndjenit këtë lloj në familje, domethënë ishte një lloj frustrimi vetvete? Ishte frustrim, ishte poshtrim dhe ishte, domethënë, të emetonte situatën më të ligë që mund të ketë një ritëm, derisa pas saj nuk mund të përshtypi asgjë. Si shpjegohet që dy nga burgjet më të po quaj më famqia të komunizmit, megjithëse njëri është ndërtuar që në kod Zogut, ndodheshin në këtë zonë. Një zonë që s'kishte raporte shumë mira me komunizmin. Shiko, komunizmi në këtë zonë ka heq keq, po e them në thonjza, ka heq keq, dhe më deri nga 51-shi, 52-shi. Pastaj, si maroj punë me revoltën me armë kundër komunizmit, këtu pastaj e ka pas rrafshuar, domun, e ka pas rrafshuar, për shkak edhe të përfaqësuesve që mbështetën komunizmin, të fiseve të mëdhaja të mirëditës. Për shembull, Bardo Biba ishte i Gjomarkaj. Po. Dhe pra ata kishin arrit të depërtonin në fiset më të mëdhaja të mirëditës. Gjomarkat sigurisht ishin maja hierarkisë së fiseve të mirëditës. Do kalojmë dhe një intervistë tjetër me Gjergj Markun për çështjen e zonës, për çfarë ndodh me zonën, dhe rikthehemi për intervistë me Dom Gjergjin. Praktikisht, kush është aktiviteti kryesor me cilin jeton qyteti? Është një pyetje që zakonisht bëhet, domthonë vazhdimisht, se vërtet një qytet me çfarë jeton sot? Se nëse ne flasim për mirëditën e para vitit 90, po e kishte një industri bagre, kishte kryqëzore, kishte ndonjë mirë, po kryesisht mirë domethënë. Po aktualisht, dhe tani aktualisht. Aktualisht nuk mund të themi që industria e bagrit nuk funksionon domethënë. Është edhe industria e bagrit, është një kompani turke që është në Spaq, aty ku kemi dhe i shkambin e të Burgosve, domethënë dhe punon me teknologjinë lart, ka disa të punësuar. Dhe si thosh është një pjesë jo e vogël e zonjës me punë të militore. Ndërsa pjesa tjetër është ajo pjesa që ngaherë do rëndom thuhet punohet në përqytete, ka shumë ka lokale, ka pa shërbime, janë shërbimet, por ka edhe industrinë fasone, nëse për masat e jo ashtu të mëdha. Nga ana tjetër janë të angazhuar në përfshatra sidomos. Ka disa fshata ku janë të zënë me blegtorinë. Kemi një fshat intensiv që është edhe për turizmin është i përmendur tashmë, domethënë që është katuni i vjetër. Po. Pothuajse është ka krijuar një lloj marke, domethënë një marke turistike. Ka turizëm realisht zona? Turizmi para disa viteve mund të thuaj që ishte një lloj utopie. Po. Por faktikisht tani ka diçka më të organizuar në mënyrë sistematike edhe me planin e përgjithshëm vendor. Është mshuar kështu sepse nuk ka rrugë tjetër përveç të turizmit. Dhe mirëdita e ka mundësinë e turizmit malor. Kështu që me bërë një info, pra një qendër informacioni, e cila është edhe qendër muzeali. Po, e kam parë. Përmes partneritetit ju keni parë info kullën, absolutisht është nga më mira në Shqipëri, e cila të destinon se kur shkosh, qoftë edhe markimin e 400 shtigjeve, po të çon në fshatra, të fut në informacionin muzeal. Të fut më një herë mi dinë që mirë jeta, okay, pas ka diçka këtu. Dhe kështu që sa herë që vijnë turistë aty, nuk është se mund të rrinë vetëm aty, por kuptojnë që këtu ka më shumë. Ku mund të shkojnë? Kush janë zonat potenciale? Zonat potenciale për shembull, si fshat që është edhe futet, është edhe 900 fshatra. Po. Tashmë thosh me tipologji të saktë turistike është katuni i vjetër,
është një model që po shtrin investime, janë 6 resorte dhe po vazhdojnë sërish për bodre dhe resort tjetër. Kemi parasysh edhe vetëm kohë pandemie, domthonë vitin e kaluar, janë listuar së paku mbi 60,000 që kanë ardhur. Vizitor tuaj edhe kështu. Çfarë janë tuaj të vin? Përgjithsisht janë gjerman, janë austriak, janë italian. Këta që duan turizmin aventurës, pra mi lidhet t'i jep mundësit për turizmin e aventurës, sepse ka male interesante, si që është Bjeshka Munedhe, si që Bjeshka Horoshi, si që është zona e kundër Valmorit, e cila ka dhe krojnë e bardhë. Unë kam gjetë dhe francezë, është disa herë atje. Që shkojnë... Po, të krojnë bardhë. Dhe krojnë bardhë është po bëhet një projekt shumë i mirë tani, që të bat ironizurë dhe që t'jetë, të mos jetë stinal, po t'jetë gjithë vitin. Rrëshenë i shiko, është një qytet që historinë ka nga viti 1929 dhe po ta shohësh ka një Rrëshenë është potencialisht ma në numrin më dendur të popullsisë. Më të dendur? Po, më dendur të popullsisë. Si është populata e qytetit? Se populata e mirëditës në regjistrin civil është 33,600. Nësa tek censu i vitit 2011 që është 22,700, diçka kështu. Por pjesën të madhe janë 8,500-9,000 banorë që janë këtu në këtë qytet. Dhe duket sikur prioriteti është dhënë Rrëshenit, po faktikisht ky prioritet janë dhënë Pellgut në përgjithësi dhe janë disa investime interesante që janë bërë këtu. Ka një konvijer shkollash, të gjimnazet e tjerë, kemi shkollën profesionale, qendrat kulturore, muzeu që po bëhen tani, domethënë janë gjithë ato cilët kanë dhënë mundësinë që targetet e ndryshme të aktivizohen. Mirëdita ka shumë kulla. Ka shumë kulla po kulla dhe më përshtypje një gjë domthonë, sepse kemi menduar që tani po zbrazet gjithçka, po zbrazën fshatat, zbrazën kulla dhe do lihen po se pa frymë në njerëz më nuk mund të perceptohet kulla. Megjithatë, shohim që shumë po rikthehen. Dhe dyta, ka një epje sidomos të emigrantëve për të marrë me bujtina turistike, me resorte turistike. Në ato kullat e vjetra janë duke kthyer në bujtina edhe për agroturizëm. Ne duhet themi tani që pak a shumë pas 30 viteve të kaosit, të zhvillimeve, të gjërave që mendonim, duket se turizmi mbetet aseti më i madh që kanë vend. Një aset që tërheq mbas vetes, pastaj edhe buqësinë, edhe blegtorinë, edhe zhvillime, edhe fusha të tjera. Çfarë shansesh ka, Mirdita? Një vend manitës, unë vendosur në Rosh, duke parë malet përballë, edhe më thanë që sipër në Bjeshkë është dhe më bukur. Në pjesën e sipër. Çfarë shansesh ka Mirdita për zhvillim? Po, në fakt kësaj pyetje duhet të ishte këtu ose kryetari i bashkisë ose ministria e turizmit që të jepte sepse ata kanë edhe në dorë edhe ndoshta gjëra. Sa më shumë t'ju shmangesh bashkive dhe ministrive, më mirë bën punën, kështu që më mirë mapuaj vetë. Jo, dakord. Por unë mendoj që plani studimi ka. Thjesht duhet që të investohet dhe mendoj që modeli i bujtinave, modeli i shtigjeve për të hecur edhe në këmp, rregullimi i... Janë territoret gjata, mund të shkohet në këmp nga një zonë në tjetërën? Po, mund shkohet. Pra mund të lidhet me zonat tjera të Shqipërisë? Po, ka për shkak mund të lidhet me kuksin. Lidhet me kuksin, me dibrën. Ashtu, po, në këmp, me shtigje. Me matin, po, sepse është aty. Por me pukën. Edhe me pukën? Ka shtigje që lidhen me pukën. Sa gjatë është për të ecur në këmp? Mund të jenë edhe 4-5 orë, 5-6 orë. 4-5 orë, s'është ndonjë gjë, në hiking është ecje normale. Po, mirë, por domethënë... Po, me shtigje të ngritura, domethënë që ti nuk nga tronë. Kufinin, po. Këto janë disa mënyra që po zhvillon, por e përsëris, pa riparimin e rrugve, pa vendosin e shërbimeve në për fshatra, që edhe aji që ka dëshirë me ndërtu një bujtin dhe me familjen e ti do jetoj aty, a i duhet ketë garantume nga ana tjetër një support, atuin, rrugën, një support që endimon atë. Ka tani turist që vinë? Ka. Që janë kërësisht të huaj? Nuk mund them që ka shumë, jo, ka dhe që vinë nga Tirana, nga Durrësi, që vinë për kuriozitet, ka shumë. Do thoja që po të kishte edhe këto infrastruktura të gatshme, potenciali është edhe më i madh, do të rritej edhe më shumë. Kështu që çfarë preferojnë më shumë turistët vizitojnë? Po, zonën e maleve, zonën e maleve, ata që kanë dëshirë hiking ose ata që kanë dëshirë të ecin me makinat mëdha, që të shkojnë deri në Bjeshkë lart e etj. Është shumë e bukur, besoj. Po. Disa për shembull preferojnë edhe ushqimin, nuk është se ka ndonjë kulinari specifike të madhe, por ka disa gjëra. Interesant është i freskët, është për shumë gjëra është edhe bio, pavarësisht se po themi nga një herë, qyteti
ose industria e ushqimit nuk mendoj se është krejtësisht bio, po themi, sepse merren edhe materiale aty këtu për të mbushur tavolinën, themi. Kam dhe një pyetje të fundit, cila është sfida më e madhe që gjatë kësaj kohe si peshk i zonës ti je përballur? Po, sfidat janë të shumta. Si peshkë përballem me faktin që gjithnjë dhe më shumë komunitetet famullit po vdesin. Për arsye të mungesës besimtarëve. Por edhe për arsye të mungesës klerit, prifterive dhe motrave që shërbejnë aty, apo të laikëve të angazhuar që duan. Është një dioqez që ka një trend rënje, për arsye sepse prifteri nuk ka, janë vetëm 5 në gjithë mirë ditën. Plus edhe ato komunitete murgeshash po plakën gjithnjë dhe më shumë dhe brenda një vit e gjysë janë larguar 3 komunitete. Jashtë, ata ishën edhe të huja, janë larguar në vendet e tyre, sepse nuk kanë mundësi më për të vazhduar. Edhe sepse kënaqësia që provohet nuk është ajo e numrave të mëdhej. Po është shërbimit që ti bërë. Duhet të vdesësh në vetën tënde për t'i dhënë diçka tjetër dhe nuk të kthehet shumë, por të kthehet pastaj në një knajsi që ndoshta e ke shërbyer një personit vetëm edhe një të smuri, një të varfër, apo thjesht ke ndetur me njerëz që nga një herë nuk la kërkojnë gjë. Thonë, nuk dum gjë nga ti, vetëm fakti që ti vjen na shë, që ju vini na takoni, për ne është mjaft edhe kjo. Kështu që sfida që po përballem edhe tani është kjo e një dioqeze që ka humbë shumë energji, ka humbë shumë gjakë të ri, humbë për dit, edhe personeli i dioqezës po zbehet për dit. Mirë, po vazhdojmë nga njëherë dëtyra një prifti, nuk është vetëm ajo për të pakëzu fmi, por edhe për të shoqëruar njerëzit drejt vdekjes. Bëjmë edhe këtë tani. Shoqërojmë edhe fshatra drejt vdekjes tyre. Po, kjo është pra shumë e bukur. Është historia. Fshatra drejt vdekjes. Po, kjo është historia. Sepse unë besoj që disa fshatra aty do vdesin për arsye se disa do vdesin. Koha e re moderne komunikimit. Por disa mund të rivitalizohen dhe mund të rikthehen sot në qendra turistike të jashtëzakonshme, kështu që koha do t'rregojë se kush do të mbijetojë me këtë dhe kush. Ndërkohë neve jemi këtu brenda kohës dhe nuk ja lëm fajin kohës, por mundohemi që kohën ta administrojmë ne. Po, se në qovë se do përdojrë me atë shprejnë e famë shumë ashtu ishte koha, do jemi dhe ne bashkëfajtor me kohën. Do më falenderoj shumë që ishit sot. Faleminderit juve edhe për emisionin. Ne do të mbyllim këtë emision me një kronikë të jashtëzakonshme, një valle mirëditase të bërë nga fëmijët për para katedrale së Rëshenit. Është një pamje jashtëzakonshme. Janë pak prej fëmijëve, çunave dhe gocave të cilët jetojnë ende në këtë zonë që tentojnë të ruajnë traditën, folklorin, po e quaj të gjithë karakteristikat e zonës ku edhe jetojnë. Ishte një valle jashtëzakonshme që ka brenda saj jo vetëm mikpritjen, po dhe shpresën e këtyre fëmijëve për një jetë më të mirë dhe për një jetë që duan ta bëjnë në vendlindjen e tyre. Ky emision ishte dedikuar mirëditës, një prej zonave të Shqipërisë më të izoluara ndoshta, më të varfra, por më mikpritëse të Shqipërisë dhe padyshim një prej zonave më të bukura të Shqipërisë. Shqipëria është një në fakt dhe zhvillimi duhet të jetë me një proporcion të barabartë gjithandaj. Jam i bindur që Mirëdita do jetë një zonë turistike e rëndësishme për arsye të bukurive të saj mahnitse, por që të kthehet në një zonë turistike ka nevojë për investime dhe vëmendje që për fat keq për këto vite i ka munguar vazhdimisht. Unë ju uroj natën e mirë dhe miropafshim duke falendëruar Domgjergjin me këtë valle të jashtëzakonshme të fëmijëve të Rëshenit.